Fshati Katundish që i përket zonës së kulcyrës, prej vitesh vuan problematika të shumta. Sipas banorve, më kryesoret janë mungesa infrastrukturës, ujit të pishëm, ujit për vaditje, linja e dobët e energjisë elektrike e të tjerë. Në këtë fshat, aktualisht jetojnë rreth 80 banor, kryesisht moshat të treta. Që të jetosh në fshat, duhet të ketë tre gjera. E para rruga, e dyta dritat, dhe e treta ujt. Ne që të treja këto na mungojnë. Për fatë mirë, tani vitet e fundit është bërë një rrugë deri në qendër të fshatit. Rrugë e mirë, e ngushtë, po e mirë. Vjen, normal. Ndërsa nga fshati që të vi këtu në shpinë time, nuk vi dot. Sa kilometra janë? Kjo nuk është asë një kilometr. Po së jam vetëm unë. Janë lagjet të tjera, është një lagje këtu matan që kanë qënë 30 familje. Që vinë tani në Behar, po vinë në kembë. Edhe vinë dhe thonë që mos arë shama. Është drejtë shkatërimit. Këtu kanë betur vetëm pleqë. Vetëm në çdo shtëpi gjenë vetëm çifte pleqë. Nuk gjenë, nuk qanë asë një fëmi, në asë një shpi. Prej pak kohësh është bërë edhe shtrirja e linjës së ujit të pishëm, por akoma nuk është vënë në funksion. Po s'ka ujë, një kanë bërë qezmë, ato i kanë shtruar tuba, ta s'ujë as gjë. Prej sa vite zhvuani mungesën e ujë? Që kur ka? Ka ko? S'kemi ujë, nuk dua bukë, dua ujë. Po të kem ujë, i bëj vetë, këtë moshën që ka. Ju mungon ujë pishëm, vetëm ujë pishëm? Ujë me pishër e për të vaditur. Pak të më bëjmë një domate, një spetë, se dhe të blej, kur jam unë vetë këtu. Ja, një kofshë aty, për që duaj që ti punoj? Për s'pa ti u që duaj? I mbëlla sot edhe për motë, të e ti mos të marrë asë një kokër fasule, mos më bëjmë në qepë. E te i blej, pëse të blej, kur unë duaj ujë? Nuk duaj bukë, duaj ujë. Ujë të bëftë nëna, unë mosha imi në ashi, 70 vjeqe dhe të në bush ujë, s'kam fuqi, me zingjitem për pjetë. Kryetari fshatit, Aliko Muaj, shprehet se janë rreth 2 kilometra rrugë dëmtuar brenda fshatit, që po e rëndon së tepërmi situatën. Sipas tij, nga ana e bashkisë Kulcyrë është siguruar disa herë shtrimi me zhavor i rrugës, por shirat i marrin prurjet dhe situata kthehet përsëri në problem. Edhe kjo gjatë aktualisht është me zhavor, kur vinë shirat, ka prurje, i merë këto edhe bënë kanale. Sidomos kemi ja tre kthesa shumë të rënda, ato duhesh bërë çik me ato kthesat me çemë ndoshu që tu bësh edhe banorëve tu bësh një çik jeta çik më mirë për të kaluar me makina, për transport e për gjitha. Kur i kemi thënë na ka ardhur mjeti, na ka mbushur këto gropat ku kemi pas nevojë. Mi po është ana tjetër se shira vjen ka erdhi një herë e mbushi gropat. Po bën shira prap. Kështu që janë në vendi thepisur dhe i merë prapë këto i prapë kanale. Ne bëjmë fjalë që për 1 kilometër gjysmë që kemi rrugë. Shumë prej banorëve të fshatit Katundisht pas viteve 90 kanë zgjedhur të largohen nga ky fshat malor, i cili për këtë shkak shtrihet në një teren të vështirë me problematika në infrastrukturë jetësore që kërkon më shumë investime.